Nëse je mbi 40 vjeç dhe nuk e pesë fëmijë, atëherë je homoseksual. Deklarata e artistit që ka shkaktuar bujë në rrjetet sociale. Figura e njohur dhe polemike, Andrew Tate, ka ndezur një debat shumë të fort në rrjetet sociale në një prej komenteve të tij në platformën X, e njohur si ish Twitter tashmë, ka rrëmbyer vëmendjen e një publiku tepër të gjerë. I njohur për qëndrimet e tij provokative dhe të diskutueshme, Tate vjen me një deklaratë që ka ngjallur reagime të forta dhe diskutime tepër të ashpra. Seksi është për të bërë fëmijë. Çdo burrë që bën seks me femra ndihet më mirë dhe ndoshta nuk është homoseksual. O, shkrimi im është i bukur dhe kjo është e mrekullueshme. Në fakt, nëse je 40 vjeç dhe ke më pak se 5 fëmijë, me siguri ti do të jesh gay dhe thuaje se mund të jetë një trashëgimi gjenetike. Ka shkruar Tate në një postim në platformën X, i cili ka shkaktuar shumë reagime me mbi 16 milion njerëz dhe ka marrë mbi 52.000 pëlqime. Megjithatë, ky njoftim nuk ka mbetur pa u vërë edhe nga platforma X, e cila reagoi më njëherë duke shënuar postimin si kontrovers. Rriti social u desh të qartësoj se një person që bën seks me femra është heteroseksual, një pohim që vjen në kundërshtim nga tezat e Tate. Kjo është vetëm një ndër rrjetet të cilat ka marrë shumë shikueshmëri nga Tate dhe nga reagimet e tij, të cilat janë atipike, por vlejnë dhe për të korrigjuar ose qartësuar me deklarata të tilla të diskutueshme. Tate është në akuzë për trafikim njerëzor dhe shfrytëzim seksual dhe ka një histori të gjatë me komente të cilat kanë troditur mbar opinionin publik. Pavarësisht nga reagimet dhe pasojat e tij në media, duket se ai nuk ka ndërmend të ndalë të shtuarit ujë në mullirin e tij të polemikave. Komentet e fundit kanë bërë për të tërhequr më shumë vëmendje.